Mirëmëngjes, mirëmëngjes gjithëve. Ja ku ritakojmë sërish, si çdo ditë tjetër në ekranin e Radio Televizionit Tora në këtë të martë të datës 12 janar, për të sugjeruar edhe sot nga Shef Titi recetën e radhës. Sot do të kemi një recetë të veçantë, sepse një nga ingredientët kryesor është tërësisht i veçantë për shkak të formës, shijes ngjyrës, por edhe përfitimeve. Do të flasim më vonë për këtë. Mirëmëngjes Shef Titi. Mirëmëngjes Roni, mirëmëngjes Anvisa, ju që na ndiqni në varet e televizionit Ora. Jemi këtu me Ronin si çdo ditë nga ana e premte. U bë rutinë. Kjo është shpreha e prezantimit në emisionin ton Kafsho. Atëre siç po thoshe, edhe Roni një recetë krejt e veçantë, teje të shijshme, e hanë në mëngjes dhe deri mazdite të rishia dhe mëndja. E bukur e kësaj është që nuk përdorin gjithë, sidomos ata që nuk e përdorin djeksinën, specin djeks, është një supë japoneze, po e përdorin kinezët në masë. Japoneze nga produktet, por kinezët e përdorin në masë, është gërgja e ushqyeshme, sidomos në dimër, është një quhet hot and sour soup, që do të thotë një soup hot vjen nga që është djekse, dhe e tharët nga salcat dhe nga dy llojet e ufullës. Ufull balsamik kam zgjedhur unë, që do ta përzihej me një ufull vere. Këpullat shiitake janë kërpullat të veçanta, janë pak të shtrenda, po javlen. Ndërsa kërpullat e zeza janë, shikoj, ti shofësh në pazar, ku jo mës i blej kur, por kanë veçorit, kanë, do më dhënë, benefitet që marim nga këto kërpullat janë fantastike. Unë i kam putur gjatë natës në uj, dhe i kam në gjitë natën, janë zbutër, për që se ti shikon në Roni, dhe më hënë, është kërpulla është zbutër, është gati për të prerë, të prerët në fije, po fillimisht, të unë i lashtë të vetëm për të treguar si kërpulla. Pra, kërpulla shiitake dhe kërpulla të zeza, që ndryshe quen kërpulla të verzez, me që është pak si e erët. Si lopa. Dhe është në formën e veshit. Gjithësi këto miqë, Roni, se mbaruan punë me këto, i keni gati kërpullat, po unë fillimisht do merë me filetën e pulës, që do të apresë në fije fillimisht dhe në kubik, ajsa të mundem, nuk është të thënë që fileto të lijet më madhe se që është luga, pra kur të përdorë është lugën. Me gjithë se kinezët kanë atë formën, i kapen dhe gjërat me edhe shkopin edhe lëngun e rufisin. Okej, atëre edhe këtë në fije dhe në kubik të vejgjit fileto do marinohet për rreth 10 apo 15 minuta dhe para se të ikim në reklama, ndoshta 5 minuta që në funit, do t'a jetim në sup, që do ketë dita e sotme kemi pak apsirë. Por u bëdi që s'kam grënë ato strudele tonë. Po do kesh kosa, duash. Nga ato super strudele të rampart me fruta pylli, me qërshi, me fikë, me gjitha gjërat, me gjitha shijet nga kompania Siel. Mund të gjeni dhe ju. E fikët është fantastike, Roni. Kryesore të Tiranës, por jo vetëm. Do përdorë këtë tasin për marinim. Atëre, si që shikon, Roni, të gjitha do nga duhet dhe për qepët kjo druri prerjes. Do edhim fillimisht ufull mole. Më ka ardhë një ufull mole e egrë që do t'je edhe mishit.
gjysmë lugë salcoje, edhe për uftën e gjysmë lugë, piperin e bardhë. Unë dështoj këtu pak të bardhë vezi. E bardha vezi se mban e marinon mishin shumë mirë në kur bashkohet me nisështën. Kështu që dhe e bardha vezës do i japi një do e marinoj mishin dhe do të do ta zbusi. Sidomos nisështja që është një nga faktorët kryesor për zbutjen. Këtë nisështjën tjetër dhe përdorim më vonë. Kripë të përdorë shumë pak, për asyë se kam atë salsën e sojës. Gjithë e si. Kuj kam kripë në rone? Kër të shkosh në restorant kinesë, është supa e parë që të sugjerohet. Pra, kjo supa... Kjo me këtë kërpullate? Zakonisht, një tasë i vogël. Është diku ke... Ti supa të mija ke bërë shpesh? 5 mil lek një supë. Supa të mija ke bërë shpesh, por supa që mua më kanë gjelur në mundje. E për prapë! Ato që ke bërë këtu, është të ajo me misra dhe nuk e mbaj mundemi, në fakt. Ka pasë shumë kokë e mishë. Dhe ajo është supë kineze, më duket, da, është supë kineze. Quhet supe tharat, sour. Me shumë mundësi po. Nuk e di se mbaj më nënjë, po e di kush është që i dhe të veza kështu si për dhe për zijet. Okej, atëre duhet presë edhe këpullat. Këpullat tashmë të përën në fije. Të hola. Pra, do bëjmë para përgatitjet. Dhe, kur të kalojmë ke vëndi posti gatimit, atëherë nuk do ndalemi duke gatuar. Supë kineze me pulë dhe misër. Atëherë, e di kush është. Me filet të pulë, buljon, vajs usami, ginger, misër, nisështë, vezë, yllë, anise. Qa është kjo të anise? Është një erës kineze. Star anise, që aty e këtë të përkëthyrë ti. Po e, kam të këpërshifje emision në YouTube. Është një super sup, vetëm se misri duhet misër i konservuar nga ato kanaqet, që tjeti put, dhe është një loj misri, është sweet corn sup quat. Të shqime më kujtojt e emri. Okej, vazhdojmë me këpullat shiitake fillimisht. Do bëjmë gëgja suprone. Që që... Po buk, ke marrë buk të. Që timin dritës. Okej. Vazhdojmë dhe me... këpullat. Do të dëshiroj që ke buljoni që unë kam parë përgatitur. Do kaloj ato kërpullat e zeza. Dua që të marrë në një valë, përsyrë se këto janë më të forta. Pak më të forta. Kërpullat shiitake janë do të gja më të buta. Shkemo. Më shirojnë këto strudelat nga sieli. Po si kemi thënë që ne nuk duhet të rënkojmë në guzhi. Thjesht të kapshojmë. Okej, i kam vequr atë pjesën e kërcelit. Ka një pjesë, këto janë kërpulla që rriten në rrës peme. Ta një që ti e preve? Ma dje edhe emrin... E ka marrë nga pema, apo jo? Shi takit po? Shi, është një pem japonezë më duket. Shi, karashi... E disi më duken ta një që e ke preve?
Si? A, po, bravo, Sara. Si Plënc Lope. Ku i gjetë? Ja, vërës është Plëncin, si është me... Apo së është Plëncin Lope, si është? Nuk e di Plëncin e Lopës, këngën e paqe Plëncin ti? Jo, po Plënc të skuqër e të zirë, okay, po... rreth 2 litra ujë, kam hedhur një... nga to kubiket... Leget? Me... Veget, nuk e di si mund t'a qurësht ti, dado pule dhe një gjysëm vegetariane. Pra, kam bërë buljonin, gati. Do të një recet kemi sot. Pa, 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 pa. One time only. Pa, nuk është me ashtu mishi, me ndonë ti. Se ti shkon edhe gërmon ke ato batutat apo ato barcaleta që ti... Ti tregojnë rrugës. Okej. Okay. Spesin djek, si një gjysëm spesit do t'jetë mjaftë, që është diku ke një luk gjelle. Unë do t'ja lesë atë farët brënda. A, bo, bo. Po, më duhet, prandaj, më duhet që t'bëhet fix. Kam një thikë më t'hollë, besoj se kjo do t'jetë perfekte për si flokë spesin djekës. Për dryshe do të bije një cop e madhe dhe të marrë flak goja, Roni. Me qëfar dhe ta shuajmë, pasaj? Shuajmë e verë, nga si Eli. Si tha i verë, nga në njëherë. Vra ki? Në shpirti ma di. Me duhet... një ato... pjatës atë vogla. Do më jam përgjë një pjatë paka shumë si kjo, për të grirë karotën. Një paka shumë, për të japë fix. Okej. Okay. Atëre, në gjingjeri, do prejt në fetat hola. E vetëmja gjë që më mungon në këtë supë, që është një, si shtash, një supë originale, supë autentike kineze, është ato shocat e bambus, apo filizat e bambus. Filizi i bambus është snuk. Vetëm me dalë në përkëneta me gjithë në i kala bambuja dhe. Edhe si janë fix bambu. Ajo bëhet prej e t'hollë, si flokë, dhe i bashkohet kësaj supe. E vetë mja gjë që më në mungon është, si shtash, filizat e bambus, e kalamit bambus. Pra, karota, gjingjeri, qepët që të i presim në rathë vogël, të vejgjil, se më shkau gau. Okej. Baby ti... Gjusmën do të kaloj. Që dani? Që të shikë i buljoni, dhe e të marrë një valjë. Ke shtata është në regullë. Okej. Pra, deri të shqis kemi bërë asi gjë. Po, kur të fillojmë këtu, nuk ka ne i filozofit madhe, sot që jemi... Siga, siga. Duhet me idhën almës minutat borgë. Okej, karotën dhe të presë në fije. Me atë veglën atë. Një karotë është mjaftë. Një vegjel që të vjen ndim se për ndryshe do t'i presesh me dorë në fije t'holla. Kosh. Kam qenë basketbollisti mirë. Të lutë me ramën? Ja. E bosha ka një kosh një 10 vjetë. Okej. Para përgatitja e fundit, o. Për prerjet, perimet, do jetë edhe qepa.
kemi goxha qep këtu ndoshta gjysmën se kemi më shumë se ç'duhet. Mund t'i kaloj këtu gjysmën do ta përdorim. Pra, hol, hol. Dhe moj. Sa më hol, aq më mirë. Edhe për dizajnimin e pjatës në fund fare dhe për kur ta hedhim ke supa. Ore, majdanozin se që është duke lënë upside. E ke shmuar në recetë më? Po, si më nëvdi? Besoj që po. Besoj që po, edhe unë e besoj. Besoj shumë batë ma dje. Okej. Shë akoma me uj. Erdi vakcina, shefti ti? E bëri i. Po. E bëri dje i buri. Dhe e bësh? Apo tu pa të bo? Po tu pa të bo, bur. Kur një gjonë atë, si ka emi nej, Fredi? Alfred të... Ej... Meteori... Se shtot, jo të gjëmoj nga mrapa, jo, ku di unë, është qip, së është qip. Apo e ke fjallën pra të qishit e ke ekspulsi, jo fjellë koqo? Jo, aji ma mbuqi mandin. Aji ke ekspulsi ishte gogja... Gogja i pregatit. E ndoqa... Them drejtën e re parë që ndjek një emision nga fillimin fund. Me që më që është... Jo, unë ndjek zakonisht Sonila Meqën, po fillon të dhem koka 3 orë para ekranit. Kurse gjysëm ore, apo sa ishe emisioni? 50 minuta. Okej, mu më duke shumë i shkurtë dhe ndoqa të gjithë. Ndjek Sonilën një orë e gjysë. Zakonisht kur ka politikë, e ndroj kanalin. Po, ku ka diçka këto temat e ditës që janë për t'u parë, e ndjek. Ja, këshuma me zemë në këmë. Me që është edhe vonë, se tjetë në orën 6-7, jo së njëla tjetë, jo Ronaldo tjetë, po tjetë baba im edhe nuk kam nërmen me umbyllë në 6 të shofë emision. Po, këshu që... Dhe fundit është të të rafim vezet. Faktikisht dy vez, por më dhim se treta e verda vezes, nga që përdora gjysmën për marinimin e lës pu. Pullës. Thash edhe të tretën pëse jo, nuk i bën asë edhe një gjë. Pra, vezet i lem në temperaturë ambienti. Dhe se t'i vi koha. Jemi, si thaj buri, ready to rumble. Gati për më ka ca fyt. Këta vezën, do t'a edhe këtu. Shefti ti flasi pak për kërpudhën në shiitake? Për të që preti? Që ne e kemi sot në recet, ti e përmend e baga shumë. Dhe një nga detaj interesante është që kërpudha shiitake e merë emrin nga pema kurritët, pra rëz pemës. Kjo kërpudhë shumë interesante në ngjyrë, në formë dhe në shije, merë emrin e kësaj peme, pra shi, nga japonishtja. Por, letë flasim pak, më shumë se sa për histori, letë flasim për përfitimet shëndetësore që kjo kërpudhë ka. Atëherë, kërpudha shiitake, sheftiti, krahasuar me vitaminat minerale në përmjet ushqimeve, janë plotësisht unike. Shifrat e bakrit duken më së shumti premtuese me 60% të vlerës ditore për porcion. Të rëndësishme për shkak se bakri është një nga elementët e pakt metalik të shëqëruar me amino dhe acide yndyrore, thelbësore për shëndetin e njeriut. Me që trupi jonë nuk mund të
sintetizoj bakrin, dieta jon duhet të jetë rregullisht e pasur me të, por studiuesit thonë që vetëm disa njerëz konsumojnë ushqime të pasura me këtë lloj përfituesi, por mungesa e bakrit mund të jetë gjithashtu një faktor në zhvillimin e sëmundjeve koronare të zemrës. Krahasti gjendet aciti dhe seleni, që sigurojnë rreth 52% dhe 51% të vlerave ditore në mënyrë respektive. Sheftiti. Okej. Unë kërson lash në fund një nga ingredientët kryesorë të kësaj recete, është tofu. Diti që është tofu? Nuk e di çfarë, po më vjen ta. Është djath soje. Po na jep një copë për. Do ta provosh, po vetëm me lejen e lutje afrogjikut mandej. Okej, atëherë djathi tofu është një djath që përdoret në gatim. Është nga qumshi i sojës, është shumë i thjeshtë për t'u bërë. Mjafton që të kesh që të kesh ato fasulet e sojës. Në qose ke fasulet e sojës, unë mund të shpjegoj për 2 minuta se si mund të bëhet. Zakonisht, anvisat shqiptare bën gjizën vetë. Kjo është pak a shumë si gjiza. Pra, në basi, kur është soja, kur është qumshi i sojës, është akoma më thjeshtë, po kur kemi vetëm, s'kemi qumësh, kemi fasulen e sojës, atëre mund t'i zbusim ndoshta gjatë gjithë natës, dhe mund t'i i kalem në blender, me 1 me 2, pra 1 liter, 1 kilogram që quhet fasule soje dhe 2 litra ujë, i kalon në blender dhe ajo bëhet si qumësht. E kullon dhe ve në zjarë. Pastaj është procedura njësoj si gjiza. Sa fillon të vloj, atë hedhë rreth 2 luk qaj me lëg limoni. E pret dhe e lën duke përzirë, e kullon në një masë të katrore dhe merë formën e djathit të ashtu si që dëshëron. Të do hedhim brënda supës ne, apo? Kjo do hedhim brënda supës dhe do... Sheftiti, kjo qenë ka të hash gëllëdap. Pa buk. Pa buk. Djathë soje shoku. Atëherë do fillojmë me supën. Kam edhur rreth 1 luk gjelle me vaj ulliri. Ma dje ekstra të vigjër. Specin djeks dhe do shtoj këtu dhe kërpullat shiitake. Do t'jap një të përzier shumë të thjesht, shumë të let. Jo, nuk do t'i le kërpullat të kryojnë atë ciknosjen. Me pak krip, më duhet pak krip rone. Shiko, mrekullia. Bebi ti, ama. Shkemo. Zhbëre. Kur gjo, bre. Okej, do edhim... ukëve me verës dhe një lukë krutën. Qaj? 2 lukë... Po dhe qaj, po bje lutëm. 2 lukë me ufu balsamike. 2 lukë soja. Këtë vajnë e susamit. Që është po thuj se 1 maj lukë qaj. është vetëm për aromë. Dhe koriander pluhur. Oke, një garuzhe nga buljoni. Një që aromë është për hapër.
Mrekulli, dhe moj. Gingerin e hodhëm gjithë atë? Ja, dështojmë gingerin. Gingerin hodhëm të bujonin. Dhe karotën. Ja, gjysëmën kemi hedhur. Pa. Dhe ta marim të gjithë atje, më s'kime rakë. Dhe ta marim të gjithë. Dhe moj. Dhe moj. Japim një ziri me pak buljon. Roni, thash sot do jemi në rock and roll. Nuk ka valla kuptit. Nuk ka as është një recetë që duhet të rish në kokë, duhet të përzihesh ingredientet shpesh, kështu që nëse do kisha një recetë tjetër, do bëja një recetë me vrap. I përkushtova këtë vëmendje kësaj recete, pasi është një nga supat më të veçanta. Jo më të veçanta, po më të mira që unë kam provuar në jetë. Do të dishte. Herë e parë që rash në kontakt, është një rrugë që quhet Gugger Street. No. Në Australinë e Jugut. Dhe po kaloja me një shok, thash, ore, pse rrin ta njerëzit këtu? Ta presin që ty në ke restoranti. Ku më thash? Po jam tjetri, thash. E, po s'ka njësoj, thash. Tjetri ishte më i mirë, më komod, kurse ky ishte... Në arendim. Ky ishte, o zot. Por, ushqimi. O zot. Tha, rrin, tha, se bëj një sup, tha, edhe një specialitet pate. Crispy Skin Duck ishte tjetra, ishte një patë, jo pak pekini, se është tjetër receta partë pekini, por një patë me krokante. Unë kam bërë atë krokanten me pull, kështu që një ditë bukur të bëjmë edhe të shikosh, është gjithë njëse shteja ingredientë kryesorë që bënë atë krokanten, dhe kur futa brënda, Roni, flak. Flak fare. Flak fare. Ndërkohë me këtë histori kaq interesante, ne shkojmë një hapësirë të shkurtër të reklamash dhe rikthehemi sërish. Më prit sa të mishin. Okej, mund të ikim dhe do kthehemi për trashin e supës. Dhe tofun. Pas pak në studio, ne po hedhim mishin. Ja ku jemi sërish në transmetim të drejt për drejt në ekranin e Radio Televizionatora me Muaroni dhe Shef Titin në Kafsha, ashtu si çdo ditë tjetër nga hëna të premte për gati 40 minuta live për të sjellë recetat dhe sugjerimet e ditës. Mos harroni, për gjitha ju anvisa që nuk e kapni emisionin prej fillimit, ose nuk e keni pasur vëmendjen për të marrë, për të mësuar ingredientët e duhur për recetat që shihni në këtë program dhe doni ti realizoni në shtëpi tuaja, na gjeni lehtësisht në kanalin tonë zyrtar në YouTube me emrin RTV Ora direkt pas përfundimit të emisionit. Shef Titi, e po? RTV Ora? Jo, Kafsho? Nuk kemi kanal YouTube, Shef Titi. Ka Ora kanal YouTube dhe na hedh neve. Okej, pra okej, po në qoftë se ti klikon, se unë ashoj gjithas emisionit djeshëm. Ja qova mikeshës time. Jo, thash... Kërko në YouTube? Po pra, okay. Po shkon të kërëtë vë ora, një video, aha, po se ti, ka fësho kërkon të po dalin dhe video të vjeqme dhe përvjeqme. Doli direkt. Po mirë, mirë. Unë se ka rastis. Ka rastis. Ka bërë një ganiu në i mroqko. Okej, okay. Do marri një valë supa dhe jemi drejt për fundimit. Do edhim dhe... Si thash, djathin e salcës e sojës. Si të duk, mo? Kush, mo? Si të duk, djathin që e provove? Perfekt, pa kryp, por në fund që ti kishë një shije, kështu të lën të shijen për shumë sekonda. Njësi aromë, njësi parfum. Kisha një enë këtu që më ke marti, po do bëj edhe pak... Atë slurin. Dhe që është slurin?
Ai, gjë që do i hidhet me një sërshtet si për që pa... Me vez, kam përshqip në të bësh? Jo, veza do t'i dhe të... Do t'i dhe të... Ndryshe, jo si që zakonisht, kër edhim vezën, ne trazojmë. Nuk do trazojt për rrëth 2-3 minuta, dhe kjo është një nga metodat e veçantie e kësaj supe. Pra, na duhet... Mund të kalosh këtë në frigorifer, të lutem? Po. Dorojmë salcën e sojës për të dhënë ngjyrën. Të afrosh pak atë sigë e emri? Rimi. Jo mo, që rimi. Do i thuash ti që të valoj kjo? Ajde, se po nuk valoj... Po t'ja ngrej, mo? Po i kam ngritur në maksimum, mo. Mo dhe moj. Një lukë t'lutem. Ta bëj gati unë për... Krip. Ginger filli. Ingredienti më aromë. Si kam thë për ginger fillin? Antibiotiku... Më i mirë i COVID-19. Për krejtve. Antibiotiku i tokës. E gjenë tokë. Okej. Për shien time, do shtoj... Do shta... Së shë djekës me jo, është salcoje. Jithë të... 3-4 lukë. Do shtoj... Salcen... Kumbullë. Oysters. Salcën e oysterit, që është i trash. Një lukë jelë është mjaftë. Më vjen keqë për këte që ka gjelur këtu. Bukur, mund të kalosh të ironi ati ku duhet. Atere, bukur, do edhim pak kanë qepa. Pak nozë dhe vezën, lutem. Mos më rikë shu si për se me bo si... Gjebrail e Mini në njefti? Ka? Gjebrail e Mini. Ja. A i që ku boti nëj mëkat, vjen nodën, njët nodën, dhët, erdha. Okej. Re, regjizore e jo në që bëka arsat? Po, ku di unë? Ha? Jo më kotë, e oda këtu. Ashtë më është të gjotë, dhe gjotë që qeshë, dhe gjotë, robi pozitiv. Një mujë largë, e? Ha? Një mujë largë. Jo në fundjavë. Jo, në gjotë një mujë largë. Dhe të një të njëgjë me një seshtën, që në varsit të trashtësis, si do në trashtë e supa, do t'ja edhim të gjithë nëse jo. Këtu e dojë përzim të shti që të ndajmë pak vezën. Kur? Supë për dhe tërë. Da shohim si të shkoj trasia dhe mund të shtojmë pak. Ndërkohë, doja nga regjia të më bënin gati recetën për ditën e sotme. Kemi vetëm një dhe është kjo super supa që po gatuajmë atëherë. Hot and sour! Një sup tradicionale kineze e cila për këtë na duaj buljon pule. Karot, kërpudh shiitake të thata, kërpudha të zeza të thata, ginger e grirë ose i grirë, gjinia më shkollore, spec djegës, salsoje, uthull, balsamike. Kras tyre, si gjithmonë, keni të rështura edhe gramaturën, ose copën, ose ku ta dion. S
salsë oyster, që mos e kam mësuar kur si shqiptar. Oyster. Oyster dhe moj. Mos lexoj. Vaj susami, shumë pak, kripi perë sipas shijes dhe dëshirës. Tofu është djathë soje i veçantë, vezë të rrahura, bishta qepër të njom. Dhe moj? Koriander. Koriander. Koriander është si majdanozi, po farat ke i marrë. Si dhe majdanoz. Nuk e di, besoj kaq që ishin ingredientët. Duhet të dalë edhe marinimi i mishit, nuk e di. Aha, po. Për marinimin e mishit na duhet. Mund të dorim edhe mish të butë të shpatë llëgici dhe ose fileto pule. Për këtë na u desh pule ose fileto gici prerë në ripa. Salsoje, uthull molle, piper të bardhë, nisështe, ujë i ftohtë dhe moj. Ujë i ftohtë për nisështen. Se duhet të bëhet nisëshja. Okej, faleminderit regjia, na ka ngelur edhe diku tek 2 minuta nga përfundimi i emisionit, por na ka ngel 2 minuta, mos po zgjatë më Roni. Po e mbush këtë të shkretën garuzhde. Edhe është e tërë ajotja. Oho. E, ky tas i duket i vogël, po shikoj 3 garuzhde më. Unë do ta lë edhe pak të zihet të trashi. Trashi lëngun. Me një lugë atje të lutem. Të pastër dhe moj, s'ka problem. Kjo është e gjitha. Për ata që duan më shumë spes djekë, si punë e ote, mund të ajedin. Jo, falemderit. Falemderit, falemderit shumë. Okej. Mund të provosh, Roni, dhe na jep në një këshu... Vlerësim. Vlerësim. Dijon që të thush, jo. Dhe filloj të... Okej. Për mua është fikse trash, është e bërë... Shiko, vishet e luga. Fantastik. Ndoshta e do dhe pak djegës. Jo, jo, kam përshtimin që është shumë mirë shto. Atëre të nderuar anvisa... Kemi ardhë në fund. Okej, mund të vazhdojsh që, se sa fillojnë, fillojnë dhe ti. Ishte një nga supat favoritet mjet e gjithë korave. Më kam provuar supa pa fund. Por kjo është një supe veçantë kineze, tradicionale kineze, që e gjenë po thuaj se në të gjitha restorantët kineze. Është një supë krejtë veçantë me kërpullat e veçanta që janë shumë të shëndetshme. Për shmimin nuk po flasë, është pak i kripur i kërpullave shiitake, se kërpullat që janë si vesh të lep të zeza, vesh lepri të zeza, janë diçka më të lira, por që e bëjnë të supë originale. Por nëse nuk e ndërmend të harxhoni lek për këtë supë dhe shumë miq, shihemi çdo ditë bashkë në mëngjes drekë darkë tek byrektoria me Simshirit. Shihemi nesër ditën e mbarë. Pas ka bëu çoka që më dëshirin duket, miru pafshim nesër.